holiday! Studentët e Universitetit të Shkodrës nuk ndalën në protestat e tyre. E radhës ka qënë këtë tejnë, teksa disa prej tyre u grumbulluan përsëri pranë sheshit 2 prilli, duke e treguar se vjojnë të jenë të bashkuar në kauzat e tyre. Zakonisht me kalimin e viteve venite dhe stimuli për protest, por ne treguam të kundërten. Treguam dhe vazhdojmë të bëjmë serenia është motorin ndryshimeve tërësore të këti vendi, dhe se friga e përqar janë poshtën dhe kauza me të mla. Aroganca e pa përgjithshmëria institucionale pomposen nga uniteti dhe intelektual. Gjatë këtyre diteve kemi treguar shembuj qytetarie në shumë aspekte, por kjo nuk e ndaloi shtetin ton që të bënte një revansh mirë ndaj studentave të tij, që përveç se treguan se nuk janë shpërdhar, nënkuptuan gjithashtu se nuk janë të verbër para padrejtësive politikave diskriminuese. As pak nuk më trem procedura penalisht sepse un jam studente dhe kam të drejtë të protestoj, nuk jam këtu me bindje politike, jam thjesht një studente e cila si të gjithë studentat e tjerë të cilët po protestojnë për të drejtat tona. Ne jemi në protest i dashur rektore dhe nuk ka shanse me oprish protesta. Tu jemi për protest, rektor, edhe nuk ke drejti neve të na ndalosh drejtat tona nëse ty të prishen punët e tua. Ju baj thirrje ton studentave që të mbledhën na këtu në shesh. Jam tepër e revoltuar sepse kam qenë shtetet që dal e protestoj e bërtas më të madhe. Edhe sa ku? Ka ardhë koha që me ndryshu këtë gjë. Kina praktisë auditoret edhe salat të seminaret që është ditën e ejte. Bajnë fix një javë. Edhe dhe kur zoti kryeministër do të na vazhdojnë në lajnë këto. Ne do të vazhdojmë të rrimë deri në fund. Ashtë e drejta jo, nuk bëtë të lejonë të. Nuk mungoj asë mbështetja nga gjimnazistët. E kemi lojme që pëngohen gjimnazistët për të dalë dhe po kërsnohen që do të përjashtohen. Do të vazhdojmë sepse pas 6 muaj do jemi në këto. Na gjithmonë kena mësuar që e drejta dhe liria fjalës nuk do të menacionu kur. Qysh nglasët e pojë na kena bërë dhe në doka që qërojë kësho që na jenat pavarë. Dhe na nuk jenat skvevër të arsimi që po bëhet sot. Ju bëjmë të jene gjithë gjimnazistave që po shofin tani që të bashkohen me ne edhe dalin këto në shesh. Bravo! Për dejtët e të ne, për të ardhme e të ne edhe që kemë një shpesë matë njërë për Shqipnin. Na jena shpesë a Shqipnis, na që jena mlarë këto dhe jo ata që rrinë strukull si struci në për bankët e mshkohave sepse kanë fejtë me dalë për dejtët e të ne. Turp për atë mësus! Turp për atë mësus që vazhdojnë edhe dalin konashtim me mësime që ju kanë dhënë vetë në zonësve të ne. Pra me ju bëjmë thirrje, ju lutem leni së të zonësit që të vinë bashkohen këto me ne, që të mësojnë, që të luftojnë për drejtat e tyre. Ndërkohë ka dhe një thirrje të veçantë për qytetarët Shkodran. Sot i ftoj të gjithë qytetarët e Shkodrës, e di se janë krizë financiare të jashtëzakonshme, këto ditë shumë vështira për tonë qytetarët, të kundrifojnë sadopak. Asnjë nuk jemi të pasur, të gjithë jemi të varfër, të masakruar nga ky pushtet. Nuk do me jenë politikë se jam vetëm për ju sot. Se unë o flasun në Shkodër është letë kush. Djali e në kanë nërpri studimet dhe ka ikë në emigracion sot. Me gjithë se pa letra me sakrifis të malë e fiton atë lekët nuk kam shku vetë. E kam pa djalin të më së qëfar punë së dhejsh me bën djali em. Ka sakrifiku për 20 shokët e vetë, motët e vetë, vëjtët e vetë. Ka shkojnë tjerë sot. Protestoni me forës atje. Se atje merën vendimet. Jo ka qpak. Studenta këtu se është tërp. Për studentin sot edhe si kur ta ketë mundësin financiare 1% e vogël, duhet pështesin gjithë motët e vëllezit e vetë. Më pas një pjesë e studentëve u nisën drejt Tiranës në mbështetje të studentëve të tjerë.